Përshëndetje të gjithëve, mirë se po takohemi. Deklarata e pavarësisë së dy korrikut 1990 paraqet një ndër ngjarjet më të rëndësishme në historinë e gjatë të ndërtimit të Kosovës. Deputet të Kuvendit të Kosovës, me shpalljen e kësaj deklarate, Kosovën e shkëputën nga pushtimi serb. I hapën rrugën krijimit të Republikës së Kosovës, që do të shpallej në shtator të atij viti në Kaçanik. Me referendumin për pavarësi dhe vazhdimin e organizimit gjithëpopullor, luftën e shenjtë të drejtë të ushtrisë qeveritare të Kosovës, që mori përsipër rezistencën dhe organizimin e luftës për çlirim dhe hap pas hapi nëpërmjet veprave të mëdha në kohë të rënda, sikur edhe vetë kjo ditë, para 30 viteve, u bë shteti i Kosovës. U vu në binaret e pandalshëm historik, që do të konfirmohen ndërkombëtarisht me 17 shkurt 2008. Kam nderin që sot të ftoj të marrë fjalën fillimisht zonjën Vjosa Osmani, pastaj ish kryeministrin Albin Kurti dhe pas tij zotin Ilas Dramajli. Pas këtyre fjalimeve, kemi menduar që të vazhdojmë me diskutime dhe evokime të ngjarjes, ashtu siç është skalitur në memorien e deputetëve të dy korrikut. Ftoj zonjën Osmani që ta marrë fjalën. Faleminderit shumë për ftesën tuaj, të nderuar të pranishëm, i nderuar zoti Ramajli, të nderuar delegat të dy korrikut, i nderuar zoti ish kryeministër Kurti, të nderuara zonja delegate të dy korrikut, zonja nënkryetare, të nderuar deputet. Është kënaqësi që të jem sot në kujtimin e kësaj date të rëndësishme për historinë e vendit tonë. Dhe jam e lumtur që mund t'ju drejtohem juve, përfaqësuesve të legjislaturës, e cila para dyerve të tempullit të lirisë e artikuloi qartë pikësynimin e paththyeshëm për liri në deklaratën e dy korrikut të vitit 1990. Për pa të keq, sot përkundër planifikimeve tona të shumta, për më shumë se 3 javë, që të kemi seancë solemne për ta përkujtuar dy korrikun dhe për t'i ftuar që të gjithë delegatët që sot janë në mesin tonë, ishte e pamundur, sepse pandemia nuk e ka ndryshuar vetëm stilin tonë të jetës, por ka ndryshuar shumë çka edhe në organizimin e jetës tonë institucionale e politike. Siç e dim të gjithë, por duhet ta përkujtojmë dhe ta themi gjithë në veçanti që ta dëgjojë edhe gjenerata e re, e cila duhet ju ketë shembull gjithë secilin prej jush. Deklarata miratuar nga delegatët e asaj kohe që akti politik dhe juridik me cilin Kosova përfundimisht nuk pranoi t'i nënshtrojë hegemonisë dhe i hapi udhë artikulimit të shtetësisë së Kosovës, e cila u konkretizua më pastaj edhe në Kushtetutën e Kaçanikut të 7 shtatorit. Prandaj, jam sot këtu që t'ua shpreh mirënjohjen më të thellë time dhe të Kuvendit për aktin sa heroik aq edhe njerëzor të secilit prej jush, duke u nisur nga ish kryetari Ramajli, delegatët dhe delegatët e pranishme sot, delegatët që për arsye moshe shëndeti nuk mund të ishin sot me ne, dhe në veçanti atyre grave e burrave që tashmë nuk janë në mesin tonë. Ju do të mbaheni në mend përjetësisht, sepse në vorbullën politike të kohës, kur vendi po vihej egërsisht në nqizmën e regjimit serb, ju i do lehtësot vendit dhe artikuluat më qartë se kur më herët vullnetin politik të qytetarëve liridashës për Kosovën Republikë. Ne ju përkulemi sot, sepse ju e kuptuat se në botën e përplasjeve të mëdha ideologjike të fundviteve 80, orientimi drejt vlerave demokratike, përqafimi i idesë së lirisë për veten dhe për tjetrin, si dhe refuzimi i ideologjisë komuniste, ishin edhe vullnet, edhe orientim strategjik i vendit dhe i popullit tonë. Sot, themelet e shtetit tonë qëndrojnë fort mbi vendimin tuaj për ta refuzuar dhunën dhe për t'i përqafuar vlerat e lirisë. Prandaj, si kryetare e Kuvendit, ndjej detyrim që t'ju falenderoj në emër të gjitha legjislaturave pas tuajës dhe t'ju siguroj se çdo veprim i yni, mjetësimin e lirive njerëzore dhe promovimin e tyre duhet të jetë i frymëzuar nga parimet që i vulosët ju me deklaratën kushtetuese. E njëri ndër këto parime është këmbgulja për ta jetësuar shtetin e së drejtës dhe mos dorëzimi para çfarë do lloj pengese. Ne qëndrojmë fort mbi këtë parim, sepse juve ju kishim shembull nga i cili mësuam. Urime dy korriku, që shënoj themelet e shtetit tonë,
Zoti ju ruaj të gjithëve. Urime. Faleminderit zonja kryetare e Kuvendit. Tash ftoj të marrë fjalën ish-kryeministrin Albin Kurti. E nderuara kryetare e Kuvendit të Republikës Kosovës zonja Vjosa Osmani, të nderuar delegat të Kuvendit të famshëm të Dykorrikut, nderuari zotëri Ramajli, të nderuar të pranishëm, Dykorrikun e kujtojmë gjithmonë si një datë e cila na e ngjalli shpresën dhe na ktheu kurajon këtu e 3 dekada më parë, pas suprimimit të autonomisë Kosovës. Pra, Kosova kishte atë botë një autonomi e cila nuk ishte në përputhje me vullnetin e qytetarëve dhe nuk ishte mjaftueshme për të drejtat e tyre, mirë po edhe atë autonomi e mangët siç ishte na e suprimua. Dhe filloi apartheidi, filloi shtypja, shfrytëzimi, filloi okupimi klasik i Kosovës, me çrast shqiptarët dëboheshin nga vendet e punës, nga shkollat e nga spitalet. Mirë po, me Dykorrik të vitit 1990, ndodh diçka që kishim nevojë të gjithë dhe kemi një rikthim të entuziazmit, kemi një mobilizim të madh edhe popullor edhe institucional për atë që e dëshironim dhe na takonte pra Republika e Kosovës. Me Dykorrik të vitit 1990, për besimin dhe mendimin tim, kemi shpalljen e Republikës së parë të Kosovës, që ndodh 9 vjet pas demonstratave të vitit 1981, kur kërkohet Republika e Kosovës. E sërish 9 vjet pas deklaratës kushtetuese të Dykorrikut, kemi çlirimin e Kosovës. E sërish 9 vjet pas çlirimit të Kosovës, u bën 3 nënshë, kemi shpalljen e pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, që për besimin e mendimin tim paraqet Republikën e dytë të Kosovës. Po e theksoj Republikën e parë dhe e dytë, me qenë se kjo është mënyra se si duam gjithashtu të rezistojmë projekteve të ndryshme, por edhe tendencave po ashtu të ndryshme që të harrojnë historinë. Thua se gjithçka ka filluar me brezin e politikanëve aktual, thua se të arriturat tona nuk e kanë historikën e tyre e që lidhet me breza e gjenerata të tjera. Andaj, ky përkujtim i 3 dekadave të deklaratës kushtetuese le të jetë edhe një përkujtim se si sukseset e vendit, popullit e shtetit tonë e kanë historikun e tyre që lidhet me juve dhe me shumë të tjerë edhe të brezave të mëhershëm që kontribuan, u angazhuan e u sakrifikuan. Në fund, dua të theksoj që edhe për angazhimin tim politik, edhe në subjetin ku jam, po edhe në gjitha detyrat që kam pasur e kam, deklarata kushtetuese vazhdon të ngelet inspirim dhe ka qenë e tillë prej fillimit. Janë 2 tokë fjalësha në atë deklaratë, të cilët janë në gurthemelin edhe të angazhimit tim politik. Njëra është vetëvendosja politike që përmendet aty dhe tjetra është demokracia autentike. Pra, pikërisht ju në deklaratën tuaj kushtetuese keni thënë 2 tokë fjalësha magjik që mandej edhe mua ma kanë përcaktuar rrugtimin në jetën politike e shoqërore. Ju faleminderit për kurajën dhe për dijen tuaj dhe urime Dykorriku i Republikës së Kosovës. Faleminderit. Faleminderit zotri Kurti. Tash kam nderin të ftoj të marrë fjalën zotin Ilaz Ramajli. Zonja kryetare Osmani,
zonja në kryetare në Gaci, deputet, zoti ish kryeministër Kurti, unë në emrin të delegatëve të përbërës vitit 1990, ju falenderoj përzemërsisht për fjalët e mira që sot i thatë për këtë përbërje dhe besoj që me këtë aktivitet, por edhe me pritjet që na janë bërë në Kuvendin e Republikës Kosovës nga ona e kryetarës dhe nga kryetari i qeverisë Kosovës në qeveritë Kosovës, përkundër kësaj situate me Covid, mendoj se në mënyrë simbolike por fuqishme është shënu 30 vjetori i deklaratës kushtetuese të dy korrikut. Unë ndoshta është mirë them shumica gjeneratave të vjetra e din, pak e ripërsëritën edhe kryetarja dhe ish kryeministri, por puna jonë kishte një parahistori, do të thotë. Kjo kishte të bënte me shtypjen absolute në cilën u gjend Kosova në petkun e organeve federale, për në fakt të Jugosllavisë, për në fakt në forcat okupuese sërbe që vendosën në Kosovë, dhe nga një ndjenë kolektive që në atë kohë të shqiptarët besoj kishte arrit të pjekët dhe të vijet në përvëfundim, se mund të jemi edhe biologjikisht të rrezikum. Jo vetëm që drejtat na mirën, por edhe biologjikisht jemi të asgjasuar. Kjo për mu ka bërë që spari qytetarët e Kosovës, shumicën në Kosovë që ishin shqiptare, ta unifikojnë vullnetin e tyre politik, dhe kjo bo përmes tubimeve gjithë popullore, nga njëherë për pajtimin e gjaqeve, nga njëherë për të shpreh vullnetin politik, për ta shënuar dhe të reagu kundër ushtarëve që na vriteshin në kazermat e ish Jugosllavisë, tjetër herë për dhunën që u shtrejke, dhe unifikimi faktorit politik atëherë që Rishtas ishte krijuar, do të thotë, ishin disa partinër të e para, Lidhja Demokratike, Social-Demokrate tjera, dhe mbi të gjitha, unë mendoj, një interferim i fuqishëm në krejt lëvizjen i inteligjencës kosovare të asaj kohe. Ajo u shpreh mas mirëti përmes punës Akademisë Shkencave, për ka pas edhe forma tjera. Kur krejt këto shiqohen si një tërsi, na nga kjo distancë kohore mund të kuptojnë se nëse është i bashkum në vërtet i artikulum fjalë vullneti i popullit, nëse mas atij vullneti janë gjitha partitë politike dhe shkenca ndihmon që objektivat të arrihen në rrugë të drejtë, atëherë Kuvendi i Kosovës ka pas për obligim historik si kuvend legjitim në atë kohë që ta vullnetin politik qytetarëve të Kosovës të shprehun në përqinda të bime, t'ja jep formën kushtetuese juridike dhe të nxjerrë deklaratën kushtetuese dy korrikut, e cila për mu, përveç që ka artikulu qartë objektivin e popullit shumicë në Kosovë për të ardhmen e tij, ka pas edhe dy porosi, një për konzum të mrenshëm në Jugosllavi, është duhe qartë që mo nuk do të ketë asnjë marrëveshje të mbetjes shqiptarëve në këtë kreaturë, dhe dyta faktorit ndërkombëtar, se cili do t'jetë drejtimi që do t'a njeh populli shqiptar deri në arritjen e qëllimit të tij përfundimtar për Kosovën, shtet sovran dhe të pambarën. Mos të harrojmë që në kohën kur u majt dy korriku, Kosova nuk ishte temë në tavolinat ndërkombëtare fare, ne të mirëshim aty këtu ndonjëherë fillim disa organizata për mbrojtjen e drejtave të njeriut, po duke u falenderuar aktivitetit partive politike atëherë, veçanërisht aktivitetit diasporës tonë jashtë,
dhe deklaratës kushtetuese, mund të them se u bën hapat para në internacionalizimin e çështjes pas zgjedhur të Kosovës. Unë dëshiroj me këtë rast të rikujtoj se përveç gëzimit dhe asaj që po e festojmë 30 vjetorin, na kemi edhe dhimbje në delegat, me qenë se sot 37 nga pjesëmarrësit mbledhjes e dy korrikut nga 119 nuk jetojnë më, nuk jeton Bujar Gjugjialo, i cili e udhëheqi mbledhjen e dy korrikut, Muharrem Shabani, i cili lexoi deklaratën kushtetuese, është fatmirësisht këtu, nuk i kemi mesën tonë shumë shokë të tjerë dhe nga ky shkak ne ndjejmë dhimbje. Por e kemi ma lehtë kur e shohim që punën tonë po e vlerësojnë qytetarët, po e vlerësojnë institucionet dhe ne e kuptojmë mesazhin përmes këtyre pritjeve dhe shënimeve se puna jonë për atë kohë vlerësohet dhe që është një rrugë e mirë që trive t'ju spjegohet ajo që ka ndodhur dikur se 30 vjet nuk janë edhe pak. Unë ju falenderoj për krejt ato që thate edhe një herë dhe shpresojmë që me një rast tjetër të lirohemi prej kësaj të keqe që na ka gjetë prej Covidit, që edhe deputet tjerë, delegat tjerë që nuk janë sot këtu, të jenë në mesin tonë dhe të kenë mundësi të shprehen lidhur me atë që kanë bërë. Shumë faleminderit. Falenderoj zotrin Ramajli. Tani nëse dikush nga ju dëshiron që të marrë fjallën, që të ndojë ndonjë fjallë rasti me ne, apo të shtrojnë ndonjë pyetje, ju ftoj. Të lashe një dalë dhe atëhere pak si ka qenë manzet. Përshëndetje për të gjithë. Juve, zonja kryetare, në kryetare, ish kryeministër, me bashkëpunëtor, dhe gjithë tjerë, të falenderoj për kohën që kemi nda, që sot këtë ngjarje, mas 3 dekadave, ta shënojmë, ta evokojmë. Kujtoj se është një ngjarje në kuptimin e rrugtimit tonë, për liri e pavarësi, që është mirë që shënohet sepse lidh një kontinuitet të aktivitetit të popullatës tonë, se për këtë fillon që është e lirisë, pavarësisë, por vazhdon edhe matutje, që kemi edhe matutje obligimin në ndërtimin e shtetit në gjithë si mas synimeve dhe idealeve të atëhershme të shprehur të gjitha gjeneratave, edhe studentëve, edhe minatorëve, edhe akademikëve, dhe të gjithë, por një tallim ka qenë atëherë sepse kemi qenë unik gjithë së bashku. Në këtë rrugtim edhe kemi filluar ndoshta rrethona tepër të rënda. Kjo situatë mendoj kur ishte atëherë ishte kohë e nxehtë në kuptimin e klimës. Ishte edhe kohë e nxehtë kuptimin e okupimit të ndërtesë kuvendit që gjendet mas sa u mbyll për metra pe këtu i larg, u mbyll për neve. Nuk na lejojnë të hyjmë në sallën e kuvendit ku sot funksionon, por kishëm edhe një dallim të madh, se atëherë kishëm një kryetar të atij kuvendit që ishte kundër atyne kërkesave tona. E që sot kemi një kryetare të kuvendit që është absolutisht të e përkra ato ideale dhe ato synime që vërtet është një garancion që mund të shkruajmë përpara ndërtimin e shtetit në efekt. Prandaj të evokojmë ato kujtime për atëherë është pak e vështirë, por një e di, se kemi qenë unik, edhe meshkujt edhe femna, po edhe shtetarët na kanë rrethu se dojmë të jemi bashkë me juve ku të jeni ju atëherë. Ajo ishte një inkurajim për neve që atë vullnet të akumuluar për liri e pavarësi, ta sublimojmë në një akt që ishte i shoshitur në shumë instanca, mendore, shkencore, dhe ta shprehëm atë vullnet sublimuar së bashku. Prandaj unë konsideroj edhe kjo formë dhe forma tjera që sot aja të flenë në zemrën dhe shpirtin e shtetarëve, kemi bashkë ta së ndatojmë.
Ka pas edhe ide të ndryshme që flitet sot nga distanca ndryshme pse kështu pse ashtu, por ishte një zgjidhje ndoshta më e mira që në atë kohë të shpallej një republikë, të shpallej një si e barabartë, që populli shqiptar të mos jetë më komësi, që populli të jetë një Jugosllavi, por të shpallet një kombë i barabartë me kombë të tjera. Unë konsideroj një gjatë që nga ky moment e matutje tash mos jetë leksioni jemi për klasën aktuale politike, por të jemi unik nëse ndërtimin e atyre ideale, por edhe borxhe matuteshme, sakrificave, gjaku derdhur me luftën me gjitha tjera në ndërtimin e shtetit marrë të mirë. Falenderoj edhe në këtë formë, zonja kryetare që organizuar këtë formë të bisedës, bashkëbisedimit, evokimit të veçarjeve, por për ne mbetet natyrisht me obligim, edhe ndaj do kolegëve tonë që kanë shku para kohën, që si kanë prind, ndoshta kanë pas shef ata dhe familjet të tyre që ta kryetari ma herët, por edhe trajtimin ndoshta në një kuptim ma dinitos, njerëz një pjesë e madhe edhe në thirrën nuk mujnë me ardhë për shkak gjendjes së rëndë fizike të tyre. Edhe njerëz du më lodh me zot këtu tepër, por ju falenderoj të gjithëve, është fjalë miradije që shprehni për akt, që është pronë e jone, është pronë e popullatës, por që jemi aktiv çështën situatë që askush nuk hezitoj që me çdo sakrificë të shprehë çat vullnet sublimum. Ju falenderoj edhe të gjithëve për këtë organizim të titubimi, me bindje se mendoj jubilet tjera, çaj deklarata të që mbesim do të presim rrethona shumë më të mira në realizimin e synimeve ideale të deklaratës kushtetuese. Faleminderit. A e dëshiron mikrofonin atë? Vaj. Përshëndetje për gjithë, për zonën kryetare të Kuvendit Kosovës, Parlamentit tashmë të re, Zavencën, kryetarin e Kuvendit vitit 19, lexuesin e deklaratës Marrem Shabanin, bashkëvendasin tim, ish kryeministrin gjithë prezent, unë prapë ju falenderoj për këtë organizim që e përshënon sot simbolikisht. 30 vite për neve kështu tjetës tonë janë shumë, po sa shishna që ju të një afru kësaj moshës tretë, po me gjitha te kujtimet janë shumë të freskëta, dhe që them sinqertën forcën e kemi marrë edhe atë ditë, edhe me 7 shtator, nga populata, që kemi qenë të rrothuar, nga entuziazmi tyre, kërkesat e tyre, nga mediat të asaj kohe, edhe natyrisht gjitha institucionet, por mbi gjitha uniteti i jonë që e kemi pasë brenda në kuvend, gjatë gjithë kohës sa kemi punu. Kolegë tonë, po më ndoj të asaj përbërje, na qmojnë si kolegë, femra që kemi qenë atë kohë, jam mirënjohëse, se ka qenë dy fish ma vështirë për neve nga natyra që e kemë, se ne kërkojmë barazi, po jetat bënë pa barabartë, të pozitës që e ke po mendoj natyrën që ka kriju Zote. Megjithatë ne jemi shumë krenare, këto 18 delegatës shqiptare që kemi qenë, dhe asnjëna në asnjë moment nuk është kërcyer, ka pas në atë kohë edhe fëmijë përgjinjë, po kemi qëndruar në kuvend, gati jemi barikadu 24 orë, 23 qershor, duket, edhe në atë kohë nuk jemi tërheq as natën. Kam jartu do njerëz mi thonë, po më nisën për veti, me thonë bashkëshorti, unë e di që kesh kumë ledhje, po jo me najtë 24 orë në kuvend. Edhe me thonë, unë i kom pas 4 fëmijë në atë kohë, atë voglin 7 vjeç, tash e kam 38 vjeç, 37, jeton në Amerikë, kur unë erdha pas eksilit, a i shkoj, kështu që kur së bënëm bashkë. Megjithatë, du të them që kjo ka qenë një sakrificë shumë e madhe, e gjithëve, për më orë sot këtu ku jem, për me pas shtetin, edhe ndihem i keq, posa qështë për kolegë tonë që si kemë sot, edhe për ata që jenë për shtëpia e nuk janë prezent. Unë po shpresoj se kryetarja, për laftona fakt bashkëvendasja ime,
që do të organizon 7 shtatorin i gazit i thash qoftë dhe në livat likon me distancë, po le të shënohet një herë. Mos kërkoj më shkum Kaçanik edhe një herë, po dikon. Kështu që faleminderit shumë. Nxehtë kemi pas marrë në 2 anë, edhe më nxehtë se sot, pjesë kemi pas edhe të rrotum me polici, me snajperista, me gjitha. Po vullneti ishë mbi gjitha edhe nga njëherë momentet kryon afte historike, ne kemi pas fatin me qenë atë përbërje, po fat ka pas populli që kemi qenë edhe si jemi luhat asë një moment. Faleminderit shumë, njerë tash po flas, po tash ndoshta folja shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit zonja Feride. Nëse dëshiron edhe dikush që të marrë fjallën. Atëherë faleminderit nga zemra për pjesëmarrjen dhe kontributin, miru takofshim, po ashtu nëse keni kohë, ju ftojmë në kafenin këtu afër për një pije.